الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يليق لجلاله وعظيم سلطانه اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى Allahun Azza wa Jalla falenderojmë dhe dërgojmë salavatet dhe përshëndetjet tona pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes tij të pastër, shokëve të tij besnik sahabëve dhe gjithë atyre besimtarëve që e pasojnë rrugën e këtij pejgamberi. Na lutem Allah subhanahu wa taala na jep dituri të shëndosh, dituri të dobishme, që të përfitojmë prej saj sa jemi në dunja e të dalim faqebar në ditën e gjykimit kur Allah subhanahu wa taala i ringjall krijesat e tij. Po ashtu edhe salavatet tona dhe përshëndetjet e përzemërta ja kushtojmë pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Atë Allahu ka dërguar mëshirë për botrat dhe ka dërguar me një thesar të madh të diturisë, për të cilës i ka treguar të gjitha gjërat që afrojnë për në xhennet dhe nga ana tjetër i ka treguar të gjitha gjërat që largojnë nga xhehenemi. Edhe ne si ummet i këtij pejgamberi jemi ummet i diturisë. Edhe sonte me ndihmën e Allahut subhanahu wa taala do të mundohemi në fjalë të shkurtra të flasim rreth diturisë së shëndosh për të cilën kemi nevojë të gjithë ne pa përjashtim, qoftë ajo dituri e re apo e përsëritur, të gjithë kemi nevojë për një dituri të shëndosh, dituri të bazuar në Kur'an dhe Sunnet, në suazat të fesë islame. E inshallah me këtë koncept që do të mundohemi të japim sonte, të afrojmë, të kemi dobina inshallah të gjithë që jemi këtu, sikur unë që flas edhe ju që ndigjoni. Allah subhanahu wa taala në Kur'an ka folë për diturinë shumë, edhe sikur me tregu se çfarë vlere ka dituria, sa është e dobishme dituria, se pa të zban asnjëherë, edhe se kjo dituri e cila kërkohet prej neve është domethënë pjesëtues i përbashkët i krejt gjanave të jetës tonë të përditshme. Allah subhanahu wa taala thot në Kur'an: "Hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun." Pra e parashtron Allah subhanahu wa taala një pyetje retorike ku përgjigjja nën kuptohet, ku thot: a janë të barabartë ata që dinë dhe ata që nuk dinë? Pra më njëherë prej kësaj pyetje kështu nën kuptohet se domethënë të diturit dallohen prej të paditurve. Edhe Allah për këtë shkak e jep në këtë farë mënyre. A janë të barabartë ata që dinë dhe ata që nuk dinë? Jo, nuk janë të barabartë. Si nuk janë të barabartë? Thot Allah subhanahu wa taala në Kur'an: "Yarfa Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat." Allahu, shikoni, pra Allah subhanahu wa taala kreti ka kriju, krejt çto njerëzit, kreti ka kriju. Mirë po i ka dallu besimtarët. Për këtyre krejtve njerëzve, ata që janë besimtarë muslimanë i ka dallu prej tjerëve. Edhe në këtë ajet thot: "Yarfa Allahu alladhina amanu minkum." Allahu ata që besuan prej jush i ka ngrit. Krejt Allah subhanahu wa taala i ka ngrit. Do të tregojmë pse. Çka është shkaku që mi ngrit besimtarët Allah subhanahu wa taala? Pastaj thot: "Walladhina utul ilma", atyre që çdo detyria, ata i ngrit në grada. Ata i ngrit në grada. Neve Allah subhanahu wa taala nuk na ka dallu prej tjerëve përpos se në bazë të diturisë. Sekret feja jonë mbështetet në dituri. Qul hadhi sabili ad'u ila Allahi ala basira. Ana wa man ittabani.
Pra Allah subhanahu wa taala mëson pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Thuaj, kjo është rruga ime e drejtë. Thras këtë rrugë ta pasojnë pejgamberin me fakte, me argumente, me gjanda që, domethënë, janë bindet njeriu. Jo imponohet, jo manipulohet, po i shef fakte të qarta. Dhe Allah subhanahu wa taala e ka ndaluar me dhunë me shtin fej dikan. La ikraha fi din. S'ka nevojë me dhunë dikan me shtin fej. Jo, na i tregojmë argumentet dhe Allah subhanahu wa taala i ka thënë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam inma alayka al-balag. Ti veç kimi javë kallzu njerëzve. Veç kimi javë kumtuat që unë të zbres për qiellit, vahin. Inma alayka al-balag. Domethënë ti kimi javë tregu udhëzimi është i Allahut. Pse se faktet janë shumë të qarta, edhe njerëzit nuk ju mbetet përpos se ta përqafojnë fejen e vetme të pranuar të Allahut, fejen islame. Alal basira do të thonë me argumente, edhe njeriu kur është i zgjum, do të thonë është në përdorim mendjen e tij. Di me dallu të bardhën për të zezës. Thot ana wa man ittabani, unë edhe ata që më pasojnë mua. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka manipuluar me sahabët. As nuk javë ka imponu fejen. Ka ardhur, ka thrit në fe, drita e asaj feje ka depërtuar në zemrat e atyre besimtarëve dhe kanë pranuar Islam. Edhe ata, ku me ditë se çka më thonë, ata nuk e ndrojnë atë, janë bind. Kjo është dituria e shëndosh, dituria domethënë e saktë që buron prej Allahu subhanahu wa taala, prej Kur'anit dhe Sunnetit. Pra Allahu subhanahu wa taala, shikoni, këta besimtarë të cilët kanë marrë këtë dituri edhe kanë mësuar Islamin dhe e praktikojnë, e zbatojnë jetën e tyre, Allah i ka ngrit. A mundesh me qenë ti besimtar edhe s'di me marrë abdes? S'mundet. Turp është në mesin e besimtarëve me dalë me thonë dikush s'di me marrë abdes. Turp është. Wallahi turp. Po ashtu me namazin e me agjerimin e me tjerat. Me thonë nuk di çka kjo agjerim. Dikush që di me marrë abdes, do me thonë e ka një dituri, e ka një koncept si mirët një ritual, si realizohet një ritual. Namazin për me falë, kush di me falë namazin, si qysh hi namaz me tekbir, çka thot subhaneken, ku i vnon durt, po lezon audhu billahin, bismillahin, lezon fatihan, një sure, bën ruku. Këtë praktik njeriu veç me qitë një fjalë, kjo është dituri. Pa dituri s'ka mujt me bon këtë besimtari. Shikoni sa, do me thonë, ki besimtar, këtë ibadet që e zbaton, krejt e ka në bazë të diturisë. Themeli, ajo bazamenti ati ibadetit është dituria. Edhe Allah subhanahu taala jo rastisht ti të ka ngrit. Ti me qenë besimtar, pra të Allah i ngritur. Jerfa illahu alladhina amanu minkum, Allahu i ngrit ata besimtarët, ata që kanë besuar për juve, mirë po dietarët pak në mënyra tjera ka thonë walladhina utul ilma darajat, atyre që çdo dituria i ngrit në grada të larta. Thot Ibn Abasi, grada prej gradës 500 vjet. Një grad, një dietar për një dietarit me diturinë nëse dallohen mes tyre, paramendo për një dituri më shumë ngritën 500 gradë me një dallim njëri tjetër. Paramendo ti, për shembull, vjen një mezhlis dhe mëson diçka tresh, ka dikush s'ka pas rast me mësua. 500 vjet dallon për atij. Nuk është pak, këtë nuk e dim çka do me thonë tash, në ditën e kiametit e sheh. Në ditën e kiametit sheh ato begati, çka do me thonë ai dallim që Allah subhanahu taala e ka përgatit për ata të cilët interesohen, pasurohen me dituri. Po ashtu Allah subhanahu taala atë xhenetin që e ka krijuar, e ka bërë për disa. Mirë po, e ka bërë edhe këtë hajr mi javdhon atyre që pasuron me dituri. E para, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot men yuridillahu bi khairan yufaqihu fi din. Allahu për atë që don mirësi, ja don hajrin, e bën me kuptu fejen. Fik, do me thonë me kuptu. E bën me kuptu fejen. Ja nis me mësu fejen. E din çka është halal, e bën. E mëson çka është haram, i largohet. E mëson abdesin, e mëson namazin, e mëson ibadetet,
edhe për ndryshe, do më thonë, hajri tjetër, çka ka? Që kjo është hajri. Pra, men yuridillahu bi khairin yufaqihu fi din. Pra, për atë që Allah do hajr e dallon për tjerëve, që ka shumë besimtar. Ka shumë besimtar. Mirë po, për mi dallu disa Allahu, t'ja mjavdash hajrin, i dallon në mesin e besimtarëve disa, edhe u bën që ta mësojnë fenë e ta kuptojnë. Kjo çon te hadithi tjetër se Allah subhanahu wa taala me këtë rrugë ta lehtëson rrugën për në xhennet. A e dojmë në xhennetin? Këtë thonë se e dojnë në xhennetin. Këtë thonë se dojnë me hin xhennet. Mirë po, gjejmë hadithe të cilat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë se rruga për në xhennet është bërë me vështirësi. Huffetil jannatu bil makarih. Do të thonë, para më xhenneti, për në xhennet me vështirësi, s'mundesh lehtë me wa huffetil jahannamu an-naru, do të thonë bi shahawat. Az xhenemi me çka mrihet, lëshoja dizginat e epshit e mrin xhenemin shumë kollaj. Thuj, leje çka do e epshi me bë, mirë. Ama njeriu kur i përveshet vështirësive, qëndron e fiton xhennetin. Mirë. Si dojnë ta lehtësojnë këtë rrugë, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Men salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahhala Allahu lahu tariqan ila al-janna. E çaj njeri i cili e merr një rrugë, me të cilën e ka për qëllim të pasurohet me dituri, ati me njëherë automatikisht do të thonë i lehtësohet rruga për në xhennet. Që Allah subhanahu wa taala t'i bani kushtet. Mirë po, s'po na del kohë me ardhë me nejt pak një gjys ore, do të thonë me mësue, s'pi del kohë dikojna. I zantë shumë, jeta u bë shumë dinamike, i zantë atë, i zantë këto, i zantë atë dhe nuk i ndanë gjys ore apo një orë për me mësue këtë din, i cilë është vajgjib, do më thonë, e kemi vajgjib me mësu këtë din. Se aj që, do më thonë, është kanë ngecur një badete, dënohet për ata. Mirë po, aj që edhe nuk i mëson, edhe kanë ngec, dy dënime, ka dy fish. S'munët me dalë para atë me thonë se kum ditë. Jo, ki pas rast me ditë, po, nuk e ki mësu. Dënime ka dy fish, Allahu na rujt. Pra këtu me këtë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam veç për na ban të ditur se çfarë rruga e vështirë për xhennet, lehtësohet duke marrë rrugën e diturisë. Me të vërtet, njeriu, domethënë si besimtar, e shef se këto obligimet që i kena, shtyllat e fejës krejt, pjesëtuesen e përbashkët e kanë diturinë. Shikoni kur t'ja nisme me shahadet. Shahadetin, me të cilën njeriu duhet me hin fe. Allah subhanahu wa taala pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i thot: "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah." Fillon me dituri, fa'lam, me dituri, domethënë, këtë shahadetin që thua nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përpos Allahut. Dush me bazu dituri. Mundën me thonë që këtë frazë, mundën me thonë shumë njerëzi. Nëse nuk e bason dituri, kur gjanë, si bën fajda ajo. Kusht prej kushteve të kësaj fjalës, shahadetit, është dituria. Kushti i parë është dituria. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dije me dituri, ta dish se Allah është i vetmi që meriton të bëhet ibadet. Pastaj Allahu i thot fastakfir li dhanbik. Pastaj tash mundesh me kërkue falje për mëkatet e tua. Ama patjetër mas pari me ditë, me dituri të shëndosh, ta njohish Zotin tënd, edhe dëshmosh se krejt Zota të tjerë që kanë shpik njerëzit janë të kod, batil, edhe Zoti Allahu është hak, ai është i vërtet, edhe ai vetmi e meriton ibadetin. Pastaj abdesin që e përmendëm është një ritual që Allah subhanahu wa taala e ka përmendur në Kur'an. Edhe na besimtarët e kemi këmbi me zveti. Apo ja kemi mësuar njëri tjetrit. Gjenerat pas gjenerate. Edhe kjo është detyrim veti. Me ardh dikush edhe e shpik një formë tjetër. Pastrohet, po pastrohet. Ai pranohet Allah. Nuk i pranohet. Nuk i pranohet ajo. Pse? Nuk është e bazuar në diturinë të cilën Allahu neve na i ka dhënë. Pastaj,
merret i namazin. Namazi fillon me tekbir. I ka të duat e veta. Ka një rëku, dy sejdë, ethiyatin, selamin. Apo krejt me ardh dikush edhe e shpik një formë tjetër. Edhe më thot dikush, edhe na kanë parashtru pyetje, që edhe ai budisti, a tjetri kung fu që i bën ato lëvizjet, edhe ajo të fal, edhe kjo të fal, a dhe këto në xhehenem kanë me hija. Se këto lëvizjet dikush i shes si lëvizje, si kung fu, nuk janë këto janë ibadet, i vetmja formë që Allah subhanahu wa taala e ka mësuar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam mbi 7 katjej, atë formë pranon Allah. Çat formë, dikush nëse bazon diçka tjetër, nuk pranohet te Allah subhanahu. Patjetër, krejt çka bëjmë të bazohet në dituri të shëndosh që buron prej burimit të shëndosh. Për Allah subhanahu wa taala. Po ashtu agjërimin që e bëjmë ne, e njëjta gjë, duhet bazohet në dituri të shëndosh. Na agjërojmë për Allah subhanahu wa taala. Është ibadet në veti. Të njëjtën gjë e bëjnë dikush për me arrit do qëllime në dunja. Nuk i plotëson do dëshira, shkojnë para qeverisë, i çesin shatorat edhe çka thonë, po bëjmë grevurie. Nuk hajnë, nuk pinë derisa të na plotësoni dëshirat. Subhanallah. Ne para Allahut e bëjmë, domethënë, shumë sinqerisht agjërimin. Për të arritur qëllimin tonë xhenetin. Po jo, nuk është grevurie kjo është ibadet. Agjërimi është ibadet. Ata jashtë fejes bëjnë grevurie. Që dhim se ato që janë, domethënë që se kanë dhënë drejtat, kur ta shohë që s'ka hangër buk, ai është likështue e t'ju vjerë gjuna. Domethënë shiko agjëru siç është para Allahut, para më të mëshirshmit prej të mëshirshmeve. Po kjo është ibadet, ajo është diçka tjetër. Kjo është agjërimi, është ibadet për Allahun, a janë për qëllimet e dunjas, ibadet për shejtanin. Veç domethënë ka të ngjashme kështu. Mirë po e jona bazohet në Kur'an, me ajet kuranor, me porosi profetike Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ata i ka mësue cytet e shejtanit, epshet e tyre, filozofi e trunit tyre. Zekati, Allah subhanahu wa taala t'jep pasuri, dikujt na jep pasuri, dikan e bën të varur për pasurinë. Do të thonë që ka nevojë me ndihmë. Edhe ky zekati, kur qep Allah pasuri, e ka bëu që ta pastrosh atë pasurinë me diçka. Mirë po është e caktuar në vjet prej art argjendit apo pare, ti i bën 2.5%. Me ardh dikush me dhënë qetër llogari, nuk pranohet te Allah subhanahu. Ajo është e caktuar për Allah. Me ardh dikush me filozofu edhe me thonë diçka tjera norma me thonë, po jep, po nuk pranohet te Allah subhanahu wa taala. Krejt jeta jonë kështu është e mvarur prej diturisë që buron prej Kur'anit dhe Sunetit. Edhe haxhin kur e ka bërë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ka qenë haxhi vetëm. Edhe çatëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot sahabëve kur i bën ato ritualet, tavafin apo sajin, gjuajtjen e gurve, ndëjtja në Arafatin, Muzdelife, krejt ato, i ka thonë sahabëve, sërë që i ka bo diçka, ka thonë, hudhu anni menasikakum, merrni nga unë rregullat e haxhit, merrni nga unë, këshirë në shka përbojnë, se s'dihet në vitin e ardhshëm mund të mos jenë në mesin e juve. Edhe ka qenë ashtu, në haxhin e ardhshëm, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam s'ka qenë. No. Është dashur mi marrë. Po shikoni vëllezër, 14 shekuj kanë kalu. Çaj shahadet, çaj namaz, çaj agjërim, aj zekat, haxhi nuk kanë ndryshuar as pak. Çka është faktori kryesor që i ka rrit këto kështu të jenë, sikur kanë qenë para 14 shekujve? Dituria e shëndosh që shpërcjell gjenerat pas gjenerate. Wallahi, tish braktis dituria, tish i lën mezhliset e diturisë, mos të folke për fe, nuk do të ishte sot Allahu alem a kishte mbet me ditë njerëzit ndoshta veç fjalën Allah, kur gjë tjetër më shumë. Po kjo dituria është faktori kryesor së bashku me praktikën që kanë rrit themelet e fesë islame, sikur kanë qenë para 14 shekujve,
janë sot. Shikoni kjo zani që thret besimtarët, nuk i mungon asnjë germ, asnjë germ më tepër nuk e ka. Sikur është thirrë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, thirret edhe sot. Kjo është feja jonë, e cila inshallah kështu do të jetë edhe deri në ditën e Kiametit. O vëllezër, na e kemi për borxh të pasurohemi me dituri. Edhe ibadeti, për ibadeteve, më shumë çka i do Allah subhanahu wa taala është kur besimtari pasurohet me dituri. Kënaqet Allahu azza wa jall me atë besimtar, cili përpos që është besimtar, këshir, domethënë pasurohet me dituri, edhe atë ta shtin në praktikën e jetës, në jetën e tij. Mirë, po njeriu kur të pasurohet me dituri, sa më shumë të merr dituri, duhet të jetë më modest. Jo të pasurohet me dituri e kur ta shet një që din më pak, ta nënshmoje. Jo, s'ban. Po, sa më shumë të marrë dituri, të jetë dashuria, nderi, më i madh të ata që, domethënë, kanë ngec pas teje. Që të jesh ti më i mëshirshëm për të ngjit dorën atij, krahin e të afrosh në safin tanë, në safin e besimtarëve. Ka ndodhur një rast me Muawiya ibn al-Hakim as-Sulami, i cili sa kishte pranuar Islamin, ju bashkohet besimtarëve në ibadete, edhe tu fal një ditë prej ditëve, njëri namaz të shtin. Edhe ki i thot namaz tu fal, yarhamukallah. Ato sahabët, këtë të këshirë kështon shtremt, ki thot, çka më këshirni? Ki nuk i ka ditë se namaz nuk do të me folë. Sa, do më thonë, i ka pas ditë të para. Edhe ato, qysh mi thonë, ti kësë një thëjnë me thonë, më s'falë. Apo? Zban me thonë, më s'falë. Sikur ka ndodhë një rast me një xhami, hin një matës në xhami, edhe ki i thotë pist, ki shka është gati, thotë e prishe namazin. Imam ju këthej, të ditë thotë e kini prish namazin. Edhe vazhdojnë. Mirë po, në fillim, o vlezër, shikoni, në fillim, sahabët kanë folë namaz, nuk i kanë ditë. Do me thonë, kur janë falë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, kur ka ardhur dikush ma vonë, i ka gjetë të falë. Edhe tu hinë safët në cilin drekatini. Ki u ka përgjigjë në tretin, në ditin. Nuk i kanë ditë, se kanë ditë në fillim, apo pa mësohen. Apo? Mirë po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë mësuesi më i mirë. Në këtë rast ka zbrit një ajet. Ja ayyuhalladhina amanu idha quriya al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. O ju të cilët keni besuar, kur të lexohet Kur'an, ju hashni. Edhe vënojeni menën në veshin se ndoshta ju do të mëshironi për Allahut. Thot preja kur ka zbrit kjo ajeti më s'kan folë sahabët namaz. Edhe sahabët e kanë mësu këtë regull, mirë po ki Muawiya ibn al-Hakim al-Sulami nuk e ka ditë, edhe neve në ndodhë, se diturijës kur kush nuk ka pak, na ka gjona banë vakjala nuk i dim, apo i mësojmë. Edhe mirë po ki ka ndodhë kështu në këtë rast, më mirë pak shumë çuditshme, edhe ato sahabët, kur e shohin që ki, thotë, shka po më këshirni, ato i më shojnë kofshëve. Kështu e thënë, mos falë, do me thonë, se së mpithojnë kështu, se din që zot me folë. Edhe ki shkaj kini drejtusit ka unë, e që ditë të folë, ala të i thonë kështu, ato të im shu kanë, dhe më thonë, shuguj mos e zbanë me folën. Ama kisë pedi, mas japin selam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kanë dëgju. A edhe sa për informat, një prej mugjizëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, banë vaki nuk i keni ndëgju, ka qenë mugjize. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka dal imam, krejt e ka dit, i ka pa, sikur mi pas për para sahabët. A keni ndëgju këtë ajo? Kjo ka qenë prej mugjizëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të thonë, ajo edhe pse ka qenë kështu me shpinë, i ka ditë që janë, se ka pas raste, mas i ka dash pulidh, u ka kthi. Ka thënë, mbushni që atje safin se pesho shejtanin duke hije. Ka qenë kështu përpara. E ka ditë ku është safi, s'është mbush mirë. Edhe ka thonën, inni la arakum min wara dhahri. Unë ju shoh ju prej mbas shpine. Ju shoh ju, ketë ju shoh, që keni safit. Allahu subhanahu wa taala ka mësu. Edhe ka ditë se çka ka ndodhur. Mas namazit shkon të ki Gjaloshi, Muawiya ibn al-Hakimi, edhe i thot,
o Muavije, ki namazi është një ibadet na që e bojmë, shiko, min një herë që ka shku min një herë të kjo informata. Namazi është një ibadet ku ne e madhurojmë Allahun. Edhe nuk folmi fjalë të cilët njerëzit i folin jetën e përditshme. Është vetëm për me madhuru Allahun. A di çka thot Muavije? Kur i ka ardhur pejgamberi, ku çka ka më thonë? Ku i kpatë mend me ti, merr vesh aty. A çështu bojmë? Na çështu bojmë? Po ti edhe çka të di aty? Kjo munira. Jo, tha Muavije tha, nuk kam pa tha mësues më të mirë se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Nuk më qertoi hiç, as nuk më mshoj. Se ka qenë i ri, ka pritur të një shpull. Ka thënë as nuk më qertoi, as nuk më mshoj, thot mirë rësh, kallzoj çka do të më bë. Edhe çka s'do të më bë. Domethënë, shikoj sa mujna me pas dobi në aspekt diturisë edhe të edukatës edhe shumë gjëra të tjera prej kësaj sjellje të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Inshallah neve na brajnë prej të tilleve se vallahi kemi ala ralla ma kemi ala në xhamat njerëz të cilët e ndin veten musliman nuk kanë hinë xhami. Nuk kanë hinë xhami edhe nuk i dinë do gjana. Kanë banu ndoshta në mesin e jo besimtarve, s'kan pas kontakt me besimtar, ju ka shku jeta, janë rritën më bura, nuk din. Edhe kanë fobi me hinë xhami. Ka pas rast unë e kom marrë, njërën menzje e kom marrë, e kom shtin xhami, i kom thonë veç ri. Hiç, a bezdi, ani veç ullu, ka thonë, veç këshirë. Mas i ka hinë xhami, kur ka dalë jashtë, gëzimi madhë për atë, thot njëtën teme se kom një vetën ma të lumëtër. Veç të ka hinë në xhami. Pastaj me kohë pas kohë ja ka nisë më falë. Se kur ka hinë të derat, qështu të tutë, e këshirë ke hudbën, shka ka atje, naltë, shka ka, se kish pa xhamin mrejna kure, do me thonë. A disa ka nevoj, do me thonë, na mos t'i trajtoj me i kizdi, ti pa besimtar, s'falesh, por normal, qëfar jetë që ashtu ka. Në varët prej teje ta afrosh, që kështu me bo sabër, ban sabër ti ka pa. Isha në Salzburg, ishte një doktor, ai i këshillit xhamisë, shumë lakmoj ke me imprua doktorin xhami. Edhe non stop ma përmen ke mua. Thash, thire dhe një herë në mes namazeve. E thirin telefon, tha, a mos përdo me ta pruat antarësien. Jo, be than, hajde pak zjaret në xhami. A ju tut kemi hinë xhami, s'do ke marrë i vike, marrë thike më këshirin krejt, as di më falë, as kur gjojnë. Erdë një herë dhe banë muhabet. Edhe ja përshtata muhabetin në atë lëmin e biologjisë, medicinës, u kënaqej. Thasë më ka shku me nja pi hoxhës me ndigju kësi muhabet. I ki thash në xhami kejt i gjenë. Edhe paramendoni vëllezër, çaj personi shka u tut ke me hinë xhami. Asnjë besë që ka qenë më i rregull për krejtve në xhamat. Pastaj u bë më i rregull, na kur shkosh më fal, më ai xhami ishte veç. Veç një hap me bandë, me thonë që mi avhekat fobi njerëzve prej asoj brendësisë xhamisë, prej ibadeteve, se mos mendoj që ketë pe këshirin. Ana do me thonë në kësi gjana kemi se vape inshallah. Shikoni, do me thonë Allah subhanahu wa taala sa i nderon njerëzit që marrin dituri. Marrin dituri, u amsojnë tjerëve. Allah subhanahu wa taala ka kriju shumë, do me thonë neve edhe paramendoni botën shtazore. Bota shtazore, si shtaz, më e madhja është balena. Balena, më e madhe që është gjetë deri tash është 42 metra. Njani kur thash këtë sa trau të buza. Ato e kanë madhë sa 20 elefantë. Se elefanti është gjallësa më e madhe në tokë që hecë. Mira, për krevi më e madhe është balena, që është ndetë, balena blu. Ajo sa 20 elefantë. E sa ka ndeti, prej asaj më të madhës, thot Allah subhanahu, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, veç njeriu kur merr dituri, pasurohet me dituri dhe mëson tjerëve, i kanë nënshtruar balenat me bë istikfar për çata njerëz.
Balena, na thëna kafsha s'di kur gjan. Allah na se dim, veç pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po thot, ato lutën te Allah për që ato shka marrin rrugë, shkojnë mësojnë, ja mësojnë tjerë të turistë, balena me bëmë thonë, ja Rab, falja gjunat ati. Duke fillu për të balenave. Sa pesh i ka në deti e në oqeane? E vazhdon del ki hadithi kalzon del edhe në tokë, mërin të bubrecat. Thot, hatta nemletu fi gjohria. Deri sa dhe bubreci në birën e vetë i lutët Allahot për ata që ka shku me marrë dituri, më pasëru me dituri, edhe shkon dikun i jamëson dikun atjetër. Ata bubreca, sa ka bubrecat në për tokë? Allahu alem. Kejta të bubrecat lutën, ka momente lutën për ti. Allahu ekber. Sa njerëzit do me thonë janë neglijent për i dëgjanave. Sa begati që Allah i ka mundësu, i ka afrue, njerëzit që a këthejnë shpinën. Sa qenë ka dituria e vleshme, sa e qmoj ka Allah o diturien, sa e vlerësoj ka, mi nështru këtë gjallësat, me boj stikfar për ti. Wallahi kjo është, më thonë, numërin s'mujna mi numëru në ata. S'mujna mi numëru. Shumë ka. Allah subhanahu wa taala i shikon ata, se si ata lutën për ti. Plot kresa, plot me numër të madh, Allahu Akbar. Po ashtu dituria, nga ana tjetër, besimtarin e ngrit shumë, ja ngrit pozitën, jo për me bën me një madhsi, jo për me një madhsi. Veç ti duke u pastrua me dituri, të ngrit dituria. Harun Rashidin e keni ndigju si kalif. Harun Rashidi. Kur ka shku me bë haxhin, kthen në Medinë, e në Medinë ka qenë Imam Maliku. Imam Maliku ka qenë dietari më i njohur në kohën e vet. Në Medinë. Edhe kur shkon me bë haxhin, thot sa jam këtu, Harun Rashidi sa për informat, ai e ka pas qef diturien, ibadetin, ka bëj ibadet edhe namaznate ka fali, ka qenë domethënë ibadetçori drejt. Edhe ka pas qef diturien, të marrë dituri. Mirë po si kalif ki, si mbret, i thot ative punëtorëve të vetë, shkoni thirrni Imam Malikun të vere pak të më kallëzoj edhe një derzë, një vajzë. Kur shkojnë me thirr Imam Malikun, thot po thirr kalifi. Halifja po thirrën. Thot shkoni thoni atij halifis se nëse intereson për dituria atina, kallëzoni thot el ilmu yu'ta wa la yati. Çështu thoni ati? Thuni se dituria s'do të më shku ti, jo me të ardha e tije. Aja merr vesh, çohet vet, vjen te Imam Maliki te shtëpia plot xhamat kanë ardhur. Te ai, pangojnë ders te Imam Maliki. Kur i shef ata, ato që do miskina, që do fukara. E çon do punëtor thot, thujni Imam Malikit të nxjerrë këto. Subhanallah. Kur i thot kët Imam Maliki thot, ja, çati në trin ku janë, hunxhën mesin ative. Halifës si thot, o lo thot mesin ative, nëse të intereson dituri me marr. Nuk ka dobi prej një diturisë e cila bën dallim mes klasave. Me mësuet veçantët, milon për gjithshmi. Ja, ka thonë ja. Edhe është ull, i ka thi gjut para Imam Malikut edhe ka marrë dituri. Çka mendoni? A është poshtësu Harun Rashidi këtu apo? Vallahi veç është ngrit. Ai me këtë gjest veç është ngrit, veç ka kallëzuar modesti. Se më përpara, pas këtina, kanë ardhur kalif që më ja kish bën dënitar kështu, ndoshta e vënë trup ja ke krijen. Ama Harun Rashidi me këtë gjest është dallu dhe është Allah ka ngrit me këtë gjest. Një prej, domethënë kalifët çdo herë, gjenat pas gjenate kanë pas mësuesa për djemtë e vet. Edhe i kanë marrë në pallat. Mirë po, një prej mësuesave atë princin e rrej kështu, e gjek mirë pak aty. Edhe ai, mos e ne kohë pas kohë rritet, baba vet vdes e trashëgon ki kalifatin edhe e thirr mësuesin. Hes këtu. Dhe atë kujtohet kur mrehe? Po, pa më shënon s'ka mbosat. Po, thotë shumë mirë e di. Po e di çim ke rreti, e di shumë mirë dhe më men. E po unë tash muna me ta kthie. Jo, thotë unë të kom rre bash pas mos më bën çka gjesti sot. Tërheket. Ti i bon kalif, sot dush me punu me drejt, edhe bashkë e kom bo atë gjest që ti nesër mos me bo pa drejtësi, do me thonë, parijes tane.
Kështu do më thonë e ka mësu. Shikoni, Allah subhanahu wa taala është më i mëshirshmi prej të mëshirshmëve. I thot neve besimtarëve pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na thot wa'lamu auladakum wa hum bis salati wa hum abna'u sab'in. Mësoni fëmijët e juve me namaz duke i pas ata 7 vjet. Thot wadribu alaiha wa hum abna'u 10. Mësoni me shkop kur ti bojnë 10 vjet. 10 vjet edhe hik pi namazit, përdore pak edhe shkopin. Kjo vjen prej Allahut subhanahu wa taala. E thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të cilin Allah ka dërguar mëshirë për botrat. Dikush ndoshta thot kjo është po ushtrojnë na, do më thonë dhun, jo, nuk është flitet për namaz, aj që edukot kështu aj fmi, vallahi që aj rritët, kalitet, edhe aj namazin se lekur. Që aj fmi e mëson vlerën e namazit, e mëson që kjo është detyri. Edhe thot ki Muhammed ibn Abdul Malik, thot babam që kështu na edukojke. Sa ere kish një shkop në dorë, edhe na mësojke për namazin kështu. Edhe dishmi nëse kemi bëndin lëshim, ka një shkop mas pak të hajshmi. E do njëherë kur janë nisë keme bënd këtë këshillën, unë veç hiksha. Se ka qenë, dhe më thonë, i vogël edhe fëmi. Mirë për e manë këtë men prej babës vetë. Se si i ka edukua. Me emuni, po ashtu një prej kalifve, shkon edhe mi këshirë fëmijët e vetë, qish po mësojnë te ai mësusi vetë. Edhe mësusi vetë kur qodë në kam, ato fëmijët e vetë, kejt, shkojnë, kush pi zën kundrat e mësusit, mja që mësusit. Apo, habitët ki kalif, sultan, më thënë, perandori, krejt asaj perandorie, fëmijët e vetë që ka përbojnë mas mësusit. Edhe thot, njeriu, para 3 vetave, jetë i vogël çdo herë. Para kalifit, perandorit, apo, para babës vetë, edhe para mësusit vetë. Atë ka mësu qaj, ti ku më di që ka më po kretari shtetit, ama mësus jatë është mësus jatë. E kanë pyet njënën, pse ti penderon mësusin ma tepër se babën tanë? Po thot, baba em është sebeb për me qenë dunjane. A mësus jam është sebeb me shpëtu une në ahiret. Ki thot e meriton derin më të madh se baba em. E kanë bësi një farë poezie, kush është më lartë, a dituria a mendja. Mirë po, në debatin që zhvillohet, dituria i thot mendjes. Thot, unë jam ma e dallume se ti, se Allahu me qka përshkruan vetën Kur'an? Si ka përshkruajt Allahu vetën Kur'an? Çka ka thonë? Arabisht kush e di me thonë, inna Allahe alimun, është alim, emra për emrat Allah. Alimun ka thonë, apo, me ilm. E thot, këtu në poezi, thot, e mur vesh mendja se diturin e ka zotëri. Aliu radiallahu anhu ka thonë se dituria është më e vlefshme se sa pasuria. Se dituria e mbron njerin, a pasurin njeri du të me mbrojt. Kur të bëjë pasuri njeriu, çish kujdeset, blej atë dri, blej këtë dri, këtë ma kanë qelë, tani. A kur të kesh detyria, ajo të mbron tije. Po ashtu, njeriu kur vdes, detyria vazhdon me shku me njeriu. A pasuria s'të njeh më. Do t'i mi kon bashkë, e jotja më kon sot s'jam e jotja jam e trashëgimtar. Për këtë shkak Aliu radhiyallahu anhu i ka dhënë përparësi detyrisë. Për në fund, do ta tregojmë një shembull prej sahabëve se sa e kanë ngritur detyria. Flitet konkretisht për Muadh ibn Jabelin. Muadh ibn Jabeli e ka pranuar Islamin 18 vjeçar. 18 vjeçar. E ka shoqëruar pejgamberin shumë. Edhe ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin që përcillet nga Anas ibn Malik, është në Buhari, thot Gjemal Kur'an ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam arba'atun kulluhum min al-ansar. 4 veta në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam e kanë mbledh Kur'anin tërësisht. Hafiza ka pas plot, ama jo tërësisht. Se edhe 15 xhuza kush i mëson, hafiz është. 16, 17, 20,
hafiz. Ama 4 veta në kohët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam Kur'anin komplet. Domethënë, prej Fatihas deri te Nas, këto 4 veta ke mujt mi vej diçka, cilën ajet dush. Kështu si janë kon tjerët. Kush janë këta? Thot Ubej ibn Ka'b, Muadh ibn Jabal, për të cilin po flasim, Zeid ibn Thabit edhe Ebu Zeidi. 4 veta, paramendoni. Ajo ka qenë dituri. Si Ibn Qayyim al-Jawziyja ka thonë, el-ilmu qala Allah wa qala Rasul. Dituria është, ka thonë Allah, ka thonë i dërguari i Allahut. Masëna më vonë kanë lind filozofit që filozofojnë sot njerëzit. E ki Muadh ibn Jabali, pse pe marrë mi shembull na në bazë të dersit diturisë? Paramendoni vëllezër. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Muadh ibn Jabali, ma i dituri në umetin tim që e dallon halalin pi haramit është Muadh ibn Jabali. Paramendoni, djalosh i ri. A e dini sa vjet ka vdek Muadh ibn Jabali? Ha? A e di dikush? 28 vjet. Krejt 10 vjet. Edhe paramendon çka thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për Muadh ibn Jabal. Kur të ringjallën ditën e Kiametit, në grupin e dietarëve, zotëriu i dietarëve ka më qenë Muadh ibn Jabal. Kur e mrini ki djalosh për 10 vjet, mi mri këtë grada, ku e çoj dituria, në çfarë grada e ngriti, si e dalloj? Allahu Akbar. Çka do të thonë dituri? Me të vërtet, neve besoj që nuk ka shumë nevojë të flasim mas këtij hadithit që më na stimulu neve të pasurohemi me diturisë të shëndosh. Tjetë mjaftueshme kjo, se shiko këtij djaloshit, çka i ka shkaktuar dituria, edhe veç Allah ka ditë se ki ç'i ka mësuar këtë dituri. Për mi thonë këto fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Me kaq do të mjaftohemi, e inshallah kemi pas dobi për kësaj që e kemi ndëgjuar. Elhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.